Në kuadër të muajit të ndërgjegjësimit kundër kancerit të gjirit, do të jemi me psikoterapistën Alketa Çoku, e cila me të gjithë ju të dashur të shikues programit Sin Familia, do të ketë mundësi të ndajë një informacion të nevojshëm për mënyrën se si duhet të sillemi dhe cili është kujdesi që duhet të bëjmë zakonisht me pacientët që vuajnë nga kjo sëmundje në mënyrë të tillë për të pasur një gjuhë komunikimi të qetë dhe në fund fare pse jo të jemi suportiv për ta. Alketa, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit juve për vëmendjen dhe kujdesin që tregoni për këtë tematikë. Këto janë sëmundje të rëndësishme, të rënda, me kuptimin që kanë një peshë në jetën tonë të përditshme dhe është mirë që të suportohen nga familja e ngushtë, por edhe nga rrjeti i gjerë shoqëror. A ndryshon gjuha e komunikimit me persona të cilët janë duke u kuruar? Në mendimin ton, ne mendojmë se duhet të ndryshojmë, sepse i shohim këta persona që tashmë janë pacient, për shembull me kancer gjiri, që kanë diçka që ne duhet t'i flasim ndryshe. Mendoj se duhet të jetë normalisht si në jetën e përditshme, pasi kanceri i gjirit është një sëmundje kurushme, si gjithë sëmundjet e tjera, dhe nuk ka pse të stepemi apo të modifikojmë diçka, domethënë ndërveprimet tona me këto persona. Është një dilemë e madhe për faktin nëse u duhet thënë e vërteta apo jo pacientëve të cilët diagnostikohen me kancer të gjirit. Nuk është shumë e ndarë edhe në komunitetin shkencor ka mendime të ndryshme për t'ia thënë apo për mos t'ia thënë. Një pjesa më e madhe, sidomos në botë, janë absolutisht pro thënjes së diagnozës, pasi pacienti vendoset në një pozicion aktiv në lidhje me diagnozën dhe trajtimet e veta. Kjo e ndihmon atë edhe të motivohet për të kryer trajtimet, për të qenë sa më korrekt për ekzaminimet e mëtejshme, e ndihmon më shumë se sa një situatë e cila nuk është e qartë, sjell një lloj misteri, enigme, që çfarë po ndodh, pse për kaq shumë kohë dhe nuk e ndihmon edhe nga ana psikologjike dhe mbi të gjitha edhe nga ana shëndetësore. Ju jeni në kontakt të vazhdueshëm me pacientë të ndryshëm të cilët vuajnë nga kjo sëmundje, por jo vetëm. Zakonisht si është raporti me ta? Çfarë vini re më shumë? Janë persona të cilët në momentin që marrin vesh për diagnozën e tyre humbin shpresat, suporti që duhet kenë? Pa tjetër, tani, sëmundja ka disa faza, që nga momenti marjes e diagnozës, që nga ekzaminimet e para dhe pikërisht pëse është tetor i rozë, shumica ekzaminimeve i bëjnë në bazë të këti muajt për të bërë parandalimin e kancerit gjirit dhe shumë mirë që të bëhet kështu, po në rast se evidentohet një problematik, është mirë që të vazhdoj rruga dhe është goxha e gjatë. Goxha e gjatë pasi ka disa lloj trajtimesh që do jem pjesë e terapisë dhe pacienti ka nevojë për një lloj suporti të veçantë në trajtime të ndryshme. Pasi marrim një grua për shtëmund që duhet të bëjë një mastektomi totale të gjirit. Në atë rast puna është akoma më e vështirë pasi kemi të bëjmë me një ndryshim të trupit të gruas, kemi të bëjmë me një ndryshim brenda saj me imazhin që ajo ka për veten e saj dhe imazhin që ajo shef shoqëria ka mbi të. Dhe është shumë e rëndësishme. Po ashtu, nga efektet e kimioterapisë, për shembull, ka ndryshime fizike të dukshme, siç është rënja e flokëve, dhe kjo gjithashtu sjell një lloj ngarkese emocionale, psikologjike të shtuar, që shtojnë nivelin e stresit, të ankthit e të tjerë. Për sa i përket si e marrin pacientët, unë mendoj se duhet të themi që këtu jemi rast pas rasti. Asnjë rast nuk e ngjan një rasti tjetër, pasi çdo person ka një histori tjetër të ndryshme dhe diagnozën e përfithin në mënyra të ndryshme, interpretojnë sipas gjendjes së tyre sociale, familjare. Për disa persona mund të jetë edhe shpëtuese fakti që vijnë dhe qëndrojnë në spital pasi kanë një gjendje më të rënduar në ambientin ku janë. Për disa të tjerë mund të jetë një ngarkesë e tepruar pasi mund të jenë në një moment të karrierës tyre, jetës tyre, që kjo sëmundje i pengon të vazhdojnë për momentin, duhet të merren me veten e tyre me prioritet sëmundjen. Kështu që ka persona që marrin në forma nga më të ndryshme. Sigurisht, atë që ne kemi vënë re, biles me kolegët psikologe, Isida Gjoka dhe Mimoza Dosti, ne kemi bërë para 2 vjetësh, para pandemisë, një studim me një grup grash me kancer gjiri me nivelin e ankthit, gra që ne trajtojmë këtu në shërbim, dhe doli një nivel ankthi më shumë se sa norma ajo e shoqërisë në pas të studimeve të tjera.
kjo tregon që kjo lloj sëmundje përveç se të themi trajtimeve mjekësore, është shumë e rëndësishme dhe përqasja dhe trajtimi psikologjik. Që trajtim nuk do të thotë vetëm suport apo këshillim, po trajtimi thellë psikologjik edhe në vazhdim në kohë, jo thjesht për shembull 2-3 seanca në bazë të A e kanë kthyer në një kulturë, le të themi këtë shoqëria shqiptare edhe qasjen e psikologut kundrejt situatave të tilla. Dua të jem optimiste sepse ndër vite e shoh një lloj ndryshimi të kërkesës që kanë pacientët për ndihmën psikologjike. Pacientët, por edhe familjarët, mund t'ja kërkojnë mjekut, infermierës, kudo që ndodhen, plus ne jemi në pikat kryesore të dhënies së diagnozës, siç është shërbimi i punktit kirurgjisë apo i kimioterapisë. Kështu që vim në kontakt direkt edhe në momentin e marrjes së diagnozës. A ka mbase tek familjarët të afërmit që ndodhen afër këtyre pacienteve? A ka ndonjë gabim që bëhet ndoshta edhe në pavëdijen e tyre në mënyrën se si komunikojnë apo se sillen me këtë pacient? Tani nuk mund ta gjykoj si gabim apo mënyrën se si përqasen se edhe familjarët vet janë të prekur nga kjo sëmundje, pasi ju thash prek gjithë rrjetin familjar. Por nëse do të mund të evidentoja një pikë, do të këshilloja që pacientëve mos t'i thuhet mos u mërzit, mos qaj, mos u trishto. Pasi janë fjalë më duken pak boshe, pasi si mund të mos trishtohesh në një moment aq të rëndësishëm për jetën tënde, cilado qoftë mosha jote apo mënyra jote e jetesës. Pra le të shprehen dhe mundësisht t'i dëgjojmë. Për aq sa është mundësia dhe ku nuk mundemi vetë familjarit të kërkojnë ndihmën te psikologu. Mm-hmm. Sepse ka nevojë të shprehin, ka nevojë të hapin çështje që edhe për ato janë të dhimbshme. Kështu që nuk është e thjeshtë. Nuk mendoj, nuk dua t'i gjykoj se bëjnë gabime, por sigurisht ka gjëra që mund t'i korrigjojnë. Siç është fakti që nuk duhet të thënë absolutisht mos qaj, pasi detyrohen, kam më vjen në mendje shumë raste grash që në dukje janë shumë të forta, luftarake, thonë që e përballoj, dhe momentet i kanë totalisht në vetmi qaj në dush, për shumë. Kjo është e dhimshme. Është e nevojshme çdo eksperiencë njerëzore, si lumturia dhe trishtimi duhen ndarë me të tjerët. Emocionet janë pikërisht ajo gjendja e brendshme që si ne e ndajmë, si përqasemi në lidhje me të tjerët, asnjëherë në lidhje me vetveten. Një mesazh që ndoshta do të drejtoni të gjitha vajzave dhe grave në këtë muaj sensibilizimi. Mesazhi besoj se në këtë muaj dëgjohet kudo që ekzaminohuni, kontrollohuni, por do të jepja një mesazh që na vjen nga eksperjenca jonë në spitalin onkologjik. Të mos ngurojmë, sepse ekziston një lloj frike, një lloj tendence ndrojtjeje për mos ta bërë ekzaminimin thjesht për kontroll. Qoftë edhe për vetë kontroll, autoekzaminimin, domethënë kontrollin e gjirit vetë, që vajzat që kur janë të reja, është e rëndësishme që duhet bërë kjo gjë. Frika, ç'a do të thosha në këtë rast me frikën, duhet të i kaluar pasi në këtë sëmundje nuk jemi vetëm. Dhe kjo mendoj se është një mesazh që mund t'i ndihmoj që ta bëjnë këtë hap edhe një kontroll dhe harohet. Do vitet ori tjetër prapë një njëti moment, derisa humbet ai sensibilizimin ndaj frikës dhe kontrollet bëhen rutinë dhe të nevojshme.